Trash in Aaron City. Me Trash in Aaron City. Azele. Hashima veç edhe ka të media tona të rrai që zizra shpana në Azel për 3 vjetë ma vënën kërkisën. E Azilit me ta thy në rajt burë, tramvoj i papore. Gjithë shka papore, koja 9.300 erët, bile 250-50 erën gjepë me tënë, koja 9.300 me ta thy në rajt. 3 vjetë ma shtyte në Azilin, a. Mas 3 vjetë në shëzbëjt shërë sene, po mund cilë e litra me vitu mi dësuri, të rrajt qëptar të s'ko azil, ko ja nën, edhe kjeri këtu, që herdu më kanë dakar me mor një benvej qëtu, ko ja nën 30 ere, 24 ure, 30 ere. Katastrofa i, ta ju kësha lutë krejve ikni, sa ma shkajt ikni. Ikni o bur, ikni se s'ko se që atë lëqë këni me gjitha pet, që atë lëqë këni me gjitha pet. Ikni në Evropë se s'ko senet, ja. Ko e nën me ta aty në rojt. Në të aty rojtë, e në papore, rrimë në papore, rrimë në të kateri, në mojë i papore, dilinë në kanë qërë për 2 vjetë, në e në kadush papore se Azilantë, një ki papore, gjithë qka papore, po janonë. E bëshmimet e produkteve, sa janë këto në Lidl, për Azilantë? Në në shtrasën papore, po janonë. Bëshmimet e produkteve këto në për Azilantë, sa janë? Në komenta, në komenta. Ej, zëjtini 70 cent kila, po janonë, shqeqiri 25 cent. Kjo është smenduri, ku jenat ku mjetu 25 vjetë në Kosovë, po mëllimin që atër 25 vjetë që ku mjetu atje. Po mëllimin, po janonën Franca, Azil, Sadush. Gjermani jënë këthy 50 vjetë vëllënetarisht për Kosovë, të rrajtë me i gjatëtëna, për këthen Gjermani, shqiptar të vaqëfarën, po së qaj... Azil për shqiptar të ku të shkësh në bëtë ka, ku të shkësh Azil ka, New York City. E lemon në Evropë. U plaqëm, me bëjen Lidl, harqe, lir, veturat, lir. Me ta thyrë në rojt, asë polici, polici burë me përshëndeti, polici pozën në rojt përshëndeti, asë të mutë s'kosh, asë sena. Veç, mësë me bo shërë, ta të mbra 24 euro rrymë, wifi papore. Gjithë shka papore, po e anonën, edhe kur deshë, papore për të qëshën. A te na me bo me dek 300 erët dejk atë kështënë. Ka ta shtruft merë. 300 erët një dejk. U burë u poshtit edhe me dejk në Kosovë. Ka ta shtruft. E dhe që në dhe dejk në këtë Kosovë. Ka ta shtruft. U kësha lut. Kur t'ik një meni dhe pullet me viti se gjenam i launa të në lëqë. Dhe s'kan që ka hojnë. I lutë me pullet meni. Hajde vëlla që këllet PlayStation. Hajde mo. Hajde vëlla që ko. Që po fretë. Ku me ta aty në rojt, a? Me ta aty në rojt, ku ne isra në Paris që jam, a? Përshetitëm Evropën. Po, këtë papore, po janë onë. 500 nere zisroni me dha, me të porën, 500 nere. Po në Kosovë, që ke bo atje? Aj, me dete, aj. Po janë onë, bërështim për në qitëure. Kur gjatë jetë, bërështim për në qitëure. Po të mja popor mja që njëtë ma shpek se gjina... Shkret, shkret. Në nërë, në nërë. Azele.